I cili ka orë këtu, i maskuar, me një kapel dhe ka hapur dere në zyre dhe ka ufut mrena dhe ka tentuar të godas me thik, nipin tim. Momentin që nuk vendos drejtësia sa i përket rasit tonë në fjallë, ne do detyrojmë të marim drejtësin vetë në dorë. Zotri Bajqinovci, për shëndetje. Shëndetje. Ndodhemi në lagjën Bregu i Tjelit në Kryeqytet, ku këtu kemi arë për të folur me gjagjajin e një djaloshi 15 vjeqar, i cili me 10 të këti muaje, me datën 10 të këti muaje, ka qenë caki një sulmi fizik. Si pas familjarëve, po pretendojt se ishte tenduar që ai të vritej. Bëhet fjalë për një tjetër personi i cili që ndrën prapa këti sulmi është zbuluar, por për detuaj më të ullësishme do të na flasë gjagjaji i viktimës. Për shëndetje nderuar dhe a mund nga sharoni se si ka ndodhur rasti. Për shëndetje, quen Besart Abazi, jam gjagjoj polës dëmtuar, i cili ka ndodhë me datën 10 që e informovë dhe më herët. Personi, rasti ka ndodhë në zyret, në objektin tonë, pasi që një PM ka qenë në zyre me stafin tim, duke punu dhe ka ardhët në ko pasku e vjen në shëqëndët me informata nga këto. Ka ndodhë problemi kur personi në fjallë është Bajqinovci, është djalin i cili ka ardhë këtu, i maskuar me një kapel dhe ka hapur dere në zyre dhe ka ufut mrena dhe ka tentuar të godas me thik nipin tim i cili ka qenë në zyre mrena objektit. Po ashtu kanë qenë dhe stafi, ka tentu të largojnë, po pas një përleshe të madhe kanë tentu të largojnë dhe të ambyllin dere. Pas asoj që kanë ndodhur, ka fillu që të dëmtoj pronën tonë dhe mos të largohet në dikun rreth dhe 15 minuta të qëndroj para zyre këtu. Falëndim është kapsuar djali dhe a më në atoni, a është raportuar rastin e polici, që shkanë shku hapat e më të tjeshë? Lëndimet ka ndodhë djalit në fityr, në këtë pjesën këto, i ka rreth 4 pej, të cilën djali është dërguar në emergjencë dhe policia kanë qenë në vendin ngjarjes, po sa e përket rast të policis, unë e besoj që është minimizu rasti, për arsye të prindit që ka ndikim politik, edhe policia shifë dhe kemi pas informacione, nuk e ka hau për rastin në 24 oshin që duhet policia të prezentoj, po ashtu edhe kanë tentuar gazetarët, kanë tentuar edhe ne të marrë informacione, po gjithë shka në është blokuar për arsye ndikimit që ka prindi vetë në politik. Kjo është diçka që nuk të lirohet, edhe ne si familje tentojnë të bëjnë shmës që këta individ, këta persona të vindë na sulmoj në zyre tona, në objekte tona, të cilin nuk kemi as kontakt, as nuk njifemi, dhe na binë në gjendje nipin tonë që ne të morë në emergjensë në gjendje që shështë. A mundri më nga spjegu se si e keni kuptu që bëhet fjallë për djallin e kryesusit kuvendit të Prishtinës? Pas që kam morë në zyre këto dhe kam shku kamerat, pas që kam shkuar kamerat, kam dëtu që kontaktoj nipin tim të cilin është lënduar dhe është dërguar në emergjensë. Më kanë informuar rrethi këto që ma poshtë është shku duke vendos kapelen dhe pas kamerave dhe kontakti që ka kontaktu me nipin tonë e kemi gjithu që është ajë përsën edhe kemi filluar të gjymojmë dhe shikojmë që ka problemi që ka ndodhë, se një konë shumë qëtësuar për problemi që ka ndodhë, se kjo është një vrasje ose një tentim vrasje të cilin organët e kanë trajtu si një lëndim të letë trupror. Besoj që kjo nuk duhet të trajtuat kështu, pasi që të gjithë kemi fëmi dhe mund në ndodhë të gjithëve, duhet të përsojnë në fjallë i cilin e ka dëmtu pronën, e ka dëmtu edhe nipin, të delë para drejtësisë dhe të merë dënimin e merituar. Nipi kemi dërgu në stacion për të japim një deklarat, pas trajtimi mjekësor që ka marë, kemi vrejt shumë livizje një pas qenshme të cilat kam pasë dhe besoj kanë desh të informojnë që kanë ndodhë dhe të minimizojnë rastin. Pas e që që shqie që kemi informata që personë në fjallë është liruar, marë parasysh qëfar mosh e ka, kjo rast duhet të trajtohet me shumë përgjësi dhe të trajtohet në mënyrë më të mirë të mundshme për arsye se ne jemi dëmtuar dhe po na bën një pozitë që ne të marrim vetë drejtësinë në dorë dhe të vendosim ne jo t'ia lëmë anash drejtësinë. A ka pasur ndonjë tendencë, ndonjë përpjekje nga ana e atyre që ndoshta të kërkojnë falje ose ndonjë veprim i tillë? Ka pas tendenca, po duke pa parasysh ndikimin e madh që kanë ushtruar në institucionet e Kosovës, për me minimizu rastin, ne kemi dashur të bisedojmë, mas të komentojmë këtë çështje derisa të vendosë drejtësia. Gjendja e djalit është shumë e rëndë, pasi që ka ndikuar psikologjisht edhe
Tash duke shikuar që ka një mosh shumë të vogël, edhe ka ndiku është traumatizuar djali pas problemit që ka ndodhur. Duhet të morim trajtim mjekësor edhe të morim një psikolog të ndihmon trajtimin pasi që nuk është dashur që të fillon mësimin shkollor. Që nga dita e premt, Gazeta Insideri ka pranuar një informacion të tillë për rastin të cilin sapo e dha familjari viktimës. Pasi kemi pranuar informacionin e tillë, ne kemi tentuar që të telefonojmë edhe babain e sulmuesit e cili e mban postën e kryesuesit kuvendit komunal në Prishtinë, zotrin Pollumb Bajqinovci. I njëjti nga e premta nuk e ka hapur telefonin, ne do tentojmë edhe këtu live ta telefonojmë dhe të shohim se çfarë po thot ai. Zotri Bajqinovci, përshëndetje. Përshëndetje. Jam Donjeta, gazetare prej Insideri, po ju telefonoj. Urdhani Donjeta. I nderuar, në redaksin tonë ka arritur një informacion që djali ju Bajqinovci në lagjën Bregu i Diellit ka tentuar ta sulmoj një person, për cilën madje thuhet se edhe ka therrur me thikë në fytyrë. A jeni informuar mbi këtë rast? Faleminderit. Po. Po, por kjo ka ndodhur në familjen tuaj, andaj ju telefonuam juve personalisht. A ka ndodhur një rast i tillë, është e vërtet, a jeni ndjeni? Nuk kam ndjenë. Si po mendoni nuk ka? Nuk është era askush. Nuk është era askush, a është e vërtet që ai ka dhënë deklarat me datën 10? Ka qenë në polici. Veç ta kem kështu të qartë. A jeni ndjeni që djali juaj ka qenë i përfshirë ose jo? Siç e po, ata i mbylli telefonin dhe refuzoi t'ia përgjigje, kërkoi që t'i drejtohemi zyrtarisht. Ndërkohë vlen të cekët që Gazeta Insideri ka kërkuar përgjigje nga policia e Kosovës për rastin, të njëjtin nga e premta nuk kanë kthyer përgjigje. Gjithashtu, edhe sot kemi insistuar rreth ditë e hënë, kemi insistuar të marrim përgjigje një version nga policia e Kosovës, por të njëjtit kanë heshtur. Rasti nuk është raportuar as me datën 10, as 11, as në raportin 24 orësh policisë ashtu siç rëndom dot. Mbetet të shihet se çfarë do të ndodhë më tutje.